Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni përsëri në emisionin me intervista dhe afër meje kam një këngëtar që po ban hit mas hiti dhe ai që padyshim është Goldegjia. Arjan, mirë se na erdhe. Si për fillim, kallzom, a ki me kesh kur ta ngojsh intervistën? Normal që keshi. E, i kahit je? Jam djalë Presheve. E çka je? Musliman shqiptar. Po nipi kujna je? Jam nipi Ramizit. O, po super. E, a e din sa bojnë 2 plus 2? Këto punë ka i din edhe një njeri pa men. Aha, mirë, mirë. Po kqyre more ta plasën gumën e kerrit? E ku kunon shana ka gjetë? Shnosh bese pare kiti. Mos u ban tash për një gumë. Po ti mu kallzom, çka po ju thu mediumeve? Se kejt jeni bo tradhtar. Me të qani të nishin. Pse more po i shan? Që kanë bo që me i sha? Dojnë me nga që pesh e kanë qef me bo tradhtira. E, hajt kallzo se qysh duhen me pas burrat mjekrën. Mjekrën si Adem, jo kurrë si Alma Lama. Aha, që tu më ki pëlqy. E ngo këtu. Do shoqe po më thonë që dojnë me të bo për veti, çka t'ju tham? Thuju le të mbojnë kejt se hire të bërdushi. E, qysh po duken qato qikat e shminkume, të splakume? Gëshareta. Shumë do po folin kundër teje. Kejt jo ka rejnë po hajnë mund. Me çka po çuditesh më shumë? Musliman si don mbi emnin e ka islami. E, kanë i do më shumë ti në familje. Kejt i du pashanit Zot. E çka i thu kojshive kur t'i fugin bërlloket para dere? Ha pu fare frisht. E çka po bojnë fëmijët e mahallës? Herë po duhen, herë po shahen. Kur ban naj problem te shtëpia, çka duhesh me bo? Duna me dhon deklarate. Ah, keq i paske punë. E çka më sugjeron për në të ardhmen? Na pri vlla për para se vesh ti pe fol vërtetën. Nime, sa to kanë myzallarët e tu be? S'kan toka me ari, po kanë toka me hekter. Oho, shumë pas kanë. E kallzom, qysh i ki bo jetën? I si filmat Hollywoodit. E kështu, a bën be vetëm pak dal jashtë? Mos në pi karriket se po ta zënaj kush venin. Hajt, hajt, po ri. E mora vesh që Fadilit i kish hup kalja, e gjetën? Nuk ju kthy prej mali. A e din atë lopën që e kina rujt bashk, e kam shit. Sa pare i ke marrë? Shumë pare mora, po harrova me rujt nëjsen për ty. Po shnosh, ti mu kallzom, a ishe pas martu me Aktifejtën? Nuk i dihet jetët. Aha, e pse pe man faqen? Dhe më vomi. Çka menon për qato që po e livdojnë tunën? Thu se zok pas ka këtu veç ajo tuna e. E nime, a po t'i ngojnë hiq kangat? Edhe ata që thëndojnë bile pa ngu se kanë qare. Super, valla. E a ka hiq musliman në Kosovë, se kam ni që s'ka? 95% muslim na jena. O, o, fantazi. A vazhdojnë hala me pyetjet? Beso mos jam kam. E, si për fund, çka më kishe thanë mu? Halal buka, halal gjini nanës. Shikues të nderuar, ju falemnderoj që më ndoqët deri në fund në intervistën me Gold AG. Shpresoj të më dëgjoni edhe në intervista tjera që do të ketë surpriza shumë më të mëdhaja.